Sepse Greqia po. I dorëzoi e brenda vet, gjë që Shqipëria nuk e bëri. Këtë do bëjmë sot. Do tregojmë një histori që bota duhet ta di. Dhe për fat mirë ka ende njerëz të cilët kanë lënë amanete dhe ka njerëz që i kanë plotësuar amanetet e tyre. Amanetet e zërave që duan tregojnë vërtetën për njerëzit që shpëtuan jetë. Jo të gjithë patën fatin të shpëtojnë. 6 milion njerëz nuk e patën këtë fat, ata vdiqën. Kam për të bërë një akt simbolik tani dhe u ta bëj në prezencën tënde. Faleminderit shumë që rastësia i bëri bashkë gjërat, mua ma kërkuan më përpara, më dërguan këtë qiri. Më preku, kur e pash, është një qiri me emrin e Lena Paril. Ka lindur në 1886, ka vdekur në 1924, çeke, vajza e Privës dhe Arshit, shtëpiake. Është dukur në Auschwitz. Do ndezë një qiri për shpirtin e saj dhe për shpirtin e atyre që i vrau e keqe, i vrau nazismi, i vrau lufta, i vrau një e keqe që mos u ktheft kur më. Nuk e di, thuaj diçka e veçantë kur ndizet një qiri? Jo, kur vdesi njëri ka një lutje të veçantë në hebraisht që quhet kadish. Edhe thuhet për të përjetësuar shpirtin e tij. Por me që ti po e ndez qiririn, është sikur ta ndezësh qiririn edhe për familjen tonë. Edhe ashtu siç e the kaq bukur Rudina, është një qiri në kujtim të 6 milionëve. Ata që ta kanë dërguar këtë qiri e kanë dërguar thjesht rastësisht. Lena, shtëpiake, por mendoj që pas kësaj është një varg i tërë me njerëz, me gra, me burra, me fëmijë, 1,5 milion fëmijë u zhdukën në kampet e përqendrimit. Dhe aty shkruetur Auschwitz, edhe halla ime është dukur në Auschwitz, me gjithë dy fëmijët e saj. Gjithmonë, kohë të fundit... Halla që të la emrin. Po. Halla që të la emrin. Sa njerëz që na kanë lënë emrin, kujtimet, nuk janë më. Me lutjen për të mos i haruar kur, që kur të mos vi, never again, po e ndes të qiri, në kujtim të Lena Parisht, të halës tënde, lumturis në Shqip. Pikërisht, pikërisht. Dhe të gjitha grave, burrave dhe foshqeve dhe fëmijëve që nuk janë më, por humbën jetën në atë mizori që quaj Holocaust, mos ardhë kur më, pa që mëndje në kokë, që kur të mos përsëriten skenat të tila, makabre. Unë nuk po e shuaj, po e lëmë si... Jo, nuk do të shuaj. Sa kohë që ne të dyja jemi këtu, nuk do të shuaj. Sepse këtu afër nesh janë edhe shpirtrat e njerëzve të dashur. Shpirti i Lenës, shpirtrat pa njohur, shpirtra njerëzës, që nuk i kemi njohur, po që vota është e bërë për e energjisë të shpirtrash. Ata janë këtu kur ne lutemi për ta dhe kërkojmë ndihmë që të ne hapin sy dhe zemër për të parë, për para. Dhe kjo fotografi e hallës tënde, edhe fëmijët e saj u shtukën. Po po, unë shpesh herë jam munduar ta imagjinoj se si i mblodhën të gjithë hebrejt në Korfuz, që është vend kaq i bukur, i mblodhën të gjithë te kalaja e Korfuzit, që është vendi më turistik sot. Dhe pastaj imagjinoj ashtu si futën nëpër ato anije dhe pastaj nëpër trenat. Thuhet që ajo në momentin kur e ndan nga fëmijët u çmend. E imagjinoj çfarë traume ka kaluar dhe pastaj ato dhomat e gazit. Shiko, në shpinë tonë, emri i saj nuk përmënde. Gjyshi im dhe gjyshja, kur flisim për të, e quanin e Shkreta. Nuk i thuaj emri asnjëherë. Edhe ishte tamam si një re e zezë që e shoqëronte familjen, pa e përmendur. Kur gjyshi vdiq, ishte shumë keq, edhe babai im ishte afër. Në një moment, ai ju ndriçua fytyra, nëzorja të dorën e dobët nga Jorgani, edhe filloj të fliste, moj bie babajt, ku je, si s'na ke dhe një lajmë, edhe babi im i mori dorën, edhe i tha, baba ka qënë luft, i tha, po ja, tani jam këtu me ty, edhe i tha, shqyqyr që u ktheve, edhe vdiqë. Sa shumë histori, sa histori tragjike, ka pasur bota, dhe me sa duke do këta koma, përsa kone nuk arim të mësojmë. Por Vlora, veçanërisht, edhe
mua ma vën shumë në duke këtë lokalizmin, po ç'të bëj? Më falni për mburjen që jam nga Vlorë. Po vërtet, Vlora ka shumë histori heroike. Tërzakonshme, një prej heroizmeve të mëdhenj të shqiptarëve, por sidomos lonjatëve ku u strehuan shumë hebrej, është pikërisht kjo. Fakti që ata i strehuan, i mbrojtën dhe i ndihmuan. Unë kisha parë disa kohësh Ana Cohen, ajo tregoi historinë e saj. Edhe ishte e bukur me Anën se si bashkohen historitë. Kur dolëm, i dhash librin e vajzës ime, librin me prallla, vajza ime është bërë 10 vjeç tani. Alana më tha, po dhe mbesa ime quhet Alana. Ja pra dash. Kështu janë gjërat. Kështu janë gjëra, kështu janë njerëzit. Ne ishim afër dhe kur kemi banuar në Vlorë dhe kujtonim ato lagjet që kemi bërë dikur, në moshë të ndryshme, në kora të ndryshme, në breza të ndryshme, por në të njëjtën Vlorë. Po ju keni qenë në Vlorë? Unë kam qenë në Vlorë kur vizitoja hallën e madhe. Unë kam lindur dhe jam rritur në Tiranë. Por, nga historirat e treguar në shtëpi, e di shumë mirë se çfarë ka ndodhur në Vlorë, por Rudina, megjithëse ti je vlonjate, nuk është vetëm Vlora që i kanë ndihmuar. Jo, e fillova. Kuptohet që komuniteti hebraik ishte në Vlorë. Komuniteti ishte në Vlorë, do të thënë, po ti pyesësh hebrejt dhe sot nga e jam vlonjat, nuk diskutohet. Prandaj edhe aty ishte zëmra, aty ishte komuniteti më i madh. Këtë s'kam kuptuar, pse ishin aty, pse vajten aty? Pse ishin në Vlorë? Por ta kuptuar këtë duhet shkojmë pak mbrapa. Babai e përshua në mënyrë koncize historinë e hebrejve të Shqipërisë dhe ndan të themi në tre val. Vala e parë ose prezenca më e hershme është para 2000 vjetësh. Dhe ajo që e vërteton më shumë, që u vërtetua këto vitet e fundit, është gjetja e dyshemes së një kishe në Sarandë. Dhe në këtë dyshemen e kësaj kishe të shekull të 4, të 5, 6, do me thënë, periuda bizantine, u gjend një menora, që është kandelabri i madh, një shofar, që është briri, të cilën i bjen bririt në ditën e pendesës së madhe, dhe qitro, që është një nga frutat e të themi të shenjta të Izraelit. Dhe me këto tre simbole u vërtetua që kjo kish, për para se të bëhe kish, kishë qënë sinagog e madhe. Dhe kjo do me thënë, që ose ka patur një sinagog, do me thënë që ka patur një komunitet shumë të rëndësishëm. Kjo është 1600-1700 vjetë më parë. Kjo është vala e parë. Vala e dytë e hebrejve është në Vlorë. Dhe këtu bëhet fjalë, do me thënë, si pas e dokumentave arkivore të vërtetuara, gjysma e popullsis ishin ebrejn, 522 familje, dhe këta ishin ebrejn që shumica kishin ardhu nga Spanja, ishin përzën në kone inkuizicionit të Spanjas, dhe ishin vendosur në Vlorë, dhe gjua që flisin ishin ladino. Ta shi, kjo komuniteti madh, në shekullin e 17 zhduket. Dhe për një 120 vjet, 150 vjet, nuk ka shënja që ka patur ebrej në Vlorë. Në fillim të shekullit të 18, në gjysmën e shekullit, më falë, në gjysmën e shekullit të 19, fillojnë të kthehen ebrejnë. Dhe kësaj radhe vinë nga veriu i Greqisë. Pse vinë në Vlorë? Pse se Vlora në radhë parë është port, dhe ku ka port, ka mundësi për zhvillim ekonomike, dhe vinë sepse dinë që aty dikur ka patur ebrej, dhe gjetën varezat e lashta, gjetën ndërtesën e sinagogës, dhe dal nga dal filluan të vendosen aty dhe krijuan këtë komunitet që është komuniteti i ebrejve që ne jemi pjesë e këtij komuniteti. Pra, Vlora ka patur një prezencë ebraike të lashtë duke filluar të paktën që nga Mesjeta. Si shpjegohet, në gjitha mënyra të shpjeguar fakti që në Shqipëri kishte luftë, që ne ishim të përfshirë në luftë, këtu nuk ka asnjë dyshim. Unë vetë në qytet, në gjyshrit e mi, shtëpinë e tyre e morën gjermanët dhe ata u detyruan të banojnë në fshatrat e Vlorës për një gjatë gjithë kohës, derisa mbaroi lufta. Ku vetëm kur mbaroi lufta arritën të ktheheshin në shtëpinë e tyre. Të njëjta gjë ka ndodhur me tregimet që kam dëgjuar është me ebrejt e Vlorës, dhe ata u larguan nëpër fshatra. Do thënë, praktikisht në fshatra të gjithë dinin kush ishin, po i fshinin duke i dhënë emra shqiptar.
Pyetja që është bërë gjithmonë është sa pak është folur, sa normale kemi quajtur ne këtë gjë. Sa pak është folur. Po ja, ta them unë si e kam ndier unë në shpintime, që unë jam arritur me këto historira, të kemi parasysh që në sistemin edukativ në përshkolla nuk flitej asnjëherë. Hera e parë që është folur në Shqipëri për Holokaustin ka qenë besoj nga viti 1978-80 ndoshta, kur u shfaq për herë të parë një serial amerikan që quhet Holocaust. Atere, për herë të parë, njerëzit filluan të flisin për këtë gjë. Më thënë, ishte një tabu, nuk flitej. Në shpinë tonë, për vetë arsyet familjare, kjo ne jemi rritur me këto historie. Ti e di historinë, flitej historia normalisht. Por thua mos tregoj jashtë, si ishte? Po, si gjithmonë. Po më kujtohet që na vinte babai ndonjëherë me një mik, që quhej Shqyri Myrto, dhe vjen re më njëherë që në shpinë tonë, kur vinte ai, do pritej, do bëj diçka më tepër, do gatuaj diçka më shumë, duke e vllazërimi i dashuria. Shqyri Byrto, dhe familia e ti e kanë seruar babajin tip dhe motrën e ti për disa muaj në Kavaj. Edhe a i në shpegonde që familia e ti ne nga ka shpotuar. Bile në një moment erdhën Gjermanë, dikush kishtë spionuar, ta nuk japën derën Gjermanëve, e nëzorën timat, ishë djaliri 20 vjeqë, nga një kopësht në tjetëri, nga një shpinë në tjetër, dhe vetëm kura i u largua ta hapën derën. Motra ishte aty, e veshu me roba kavajse, edhe Gjermanët nuk e pikasën. Do më thënë, vun vetën e tyre në rezik për të shpëtuar. Kështë që unë vetë jam rritur me këto historira, por njërzit e tjerë nuk i dinin. Dhe prandaj, kur unë për herë të parë kam rritur në Izrael, në vizitën e, unë kam rritur në vitin 1990, akoma familia ishte në Tiranë. Për herë të parë në jetën time, u paisa me pashaportë. Dhe uftova nga disa kushurin në Greqi. Dhe sa arita aty, u thash, unë duan të vizitoj Izraelin. Në emër të gjyshit, të gjyshes, të babaj, të familjes time. Dhe u regulua që unë të shkoj në Izrael, fshehtas. Më reguluan vizën që mos ishe në pashaport, e këshumera dhe këshumera, dhe ari në Izrael. Dhe një nga gjërat e para që do bëja ishte të vizitoja Yad Vashem, që është Instituti i Ruajtjes e Kujtesës e Holokaustit. Ti ke qënë aty dhe ke vizituar? Jo, unë për fatë kishë nuk kam qënë, dhe tani kur e mendoj sa kishë për vjenë në gjitha erë të mija në Izrael, ma dire në fundit ka dereja bërik të pyetit dhe tha, ti nuk e qënë Yad Vashem? Po të qëkosh pa tjetër. Nuk kam qënë Yad Vashem, vjen kishë. Next time. Kështu që unë arrit atje, u futa në muzeum dhe atje Rudina, do me thonë, dia dhe bile kisha lexuar, është një libër në italisht, Rajhu i tretë, që është gjithë procesi Adolf Eichmann, dhe procesi të do me thonë, që sjellin dëshmitar dhe njerëzit të regojnë ato që kanë këlluar në kampet e përqëndrimit, është ka që të rash. Këtë e kisha lexuar, do me thonë, isha e pregatitur. Po kur arrita në muzeum, më thënë, u të merova, është nga muzeumet që më shumë të bëjnë për shtypje, dhe aty e kuptova preokupimin në timeti, që gjithë më thoshte, bota duhet të di, bota duhet të di atë që ka ndodhë në Shqipëri, sepse mua dhe atërë më duke e zakonshme, ti e në rezik, ke një mik, a i të më merë në shpine vetë dhe të mronë, duke e një gjëfare normale. Kur kam lexuar këtë libër dhe kur kam vajtur një Yad Vashem, e kuptova atë që ai donte të thoshte, amaneti i tij që bota duhet ta di. Dhe prandaj është shkruar ky libër. Ky libër është shkruar me dy qëllime. E para që bota duhet ta di, dhe e dyta është një grup e brengsh këtu që meqense jemi të mbyllur 50 vjet, ky komunitet dal nga dal do shkrihet dhe do humbasi dhe të ngjelet një dokument që ka patur një komunitet e brengsh në Shqipëri. Pra, të kthehemi në Yad Vashem, unë më kishte dhënë një list me emrat e shqiptarve që kishin shpëtuar ebrejnë, sepse duke biseduar me njerëzit, kishte pregatitur, i kishte dokumentat, dhe unë si një shqiptare e mirë, shkoj, në basi mbaroja vizitën unë në muzeum, vete të themë, ku është këtu departamenti i të drejtve mes popujve? Dhe nuk dheja dhe së të thoja ta mamë në anglisht, ata që kanë shpëtuar ebrejnë, Righteous Among Nations. Më thanë, është aty, është këndërtesë, u futa, vajtër drejtën në zyrën a i që ishte shefi departamentit. Ta një si shqiptare e mirë, pa telefon, pa lënë takim, fatim, a ishte aty, ishte i lirë dhe më priti. Dhe kështu që a i e dinte për Shqiprinë, pse e dinte? Se të ndërko ishte njojtur i drejti i parë, që ishte Refik Veseli.
por nuk e dinte madhësinë asaj që kishte ndodhur në Shqipëri. I drejti quhet, më thënë, për ta thënë... Fisnik mes popullëve. Fisniku, po. Është çdo njeri, është familje që ka shpëtuar një jetë njerëzore, një ebre në këtë rast, duke vënë rrezik jetën e familjes së vet. Kështu që unë jap listën, e ai shikon listën dhe thotë, shikoj, thotë, nuk është kaq e thjeshtë. Kjo që më keni thënë ju më dhe nga babai jot, thotë që unë e kuptoj që është njeri, ë? Por ne duhet t'i verifikojmë këtë histori, sepse na ka ndodhur, thotë, që na kanë sjellë një emër dhe ai ishte nazist. Që ndoshta ky nazist mund të ka ndihmuar një njeri, por ai kishte çuar në kambet e përqendrimit me qindra të tjerë. Kështu që ne duhet t'i verifikojmë, historia duhet verifikohet nga ana e shpëtuesit dhe të shpëtuarit. Dhe këtu filloi procesi, procesi i njohjes. Kështu që procesin paraprakisht e fillove ti. Mund ta them vërtet me modesti, sepse un pasaj u ktheva në Tiranë, pasaj ne vajtëm në Izrael dhe kjo punë vazhdoi me intervista, me takime, me gjëra, derisa erdhi grupi i parë i të drejtëve meskomve nga Shqipëria. Do me thonë ishim një grup e 20 vetash, ka qënë një nga ngjarjet më emocionuese të jetës time. Sidomos momenti ku kemi zbritur nga aeroplani dhe të shpëtuarit që tashmë jetonin në Izrael, erdhën të takoheshin, akoma sot emocionojmë, ka qenë një gjë e jashtëzakonshme. Një takim, do më thonë, të takosh njeriu që të ka shpëtuar jetën. Ata nuk e dinin që do të takoheshin, më thënë njerëz që jetonin në... Në Izrael, nuk e dinin, sepse unë, sa po arrita në Izrael, u përhap fjala, nuk e di se si, që kanë ardhur ebrejnë shqiptar, dhe filluan të më kërkoni që të takohesha, e brej nga Serbia, e brej nga Bulgaria, e brej nga Macedonia, të cilët ishën shpëtuar në Shqipëri. Dhe në çdo vend që shkoja, unë zbuloja një botë të tërë, jo vetëm që se cili kishte historinë e vetë që është e denjë për të bërë një film, por zbuloja atë që kanë bërë shqiptarë, do më thënë, nuk është vetëm baba im që i tregon këto gjëra, shiko dhe ky, ja dhe ky, ja dhe tjetri, dhe historit janë njëra më e pabesueshme se tjetra. Por unë, po të dua t'i përmbledh të histori, do t'a përmblidhja me historinë e një gruaje që quhej Mimi, dhe ajo nga Serbia. Kishte qenë 10-12 vjeç. Edhe erdhi dhe filloi të më tregonte, dhe kështu, dhe ai dhe ky bëri këtë dhe këtë. Foli, foli, foli dhe në fund tha, shiko tha, më mori duart. Nuk di tha ku ta vë gishtin tha. Nuk di tha, por mua tha, gjithë populli shqiptar na ka shpëtuar. Çdo njeri bëri diçka për të na ndihmuar në atë ferë të vërtetë. Dhe mendoj se kjo fjalë që ka thonë ajo është fjala më e vërtetë, sepse sot historianët dhe studiusit, ose ato që ka shkruar i matë, po vërtetojnë pikërisht këtë, që nuk ishte rëndësinë që fëse t'ishe pasur, që kam historira të jashtëzakonshme dhe me të pasurit, po më tregon apo fare i bardhë. Kam shumë qef të dëgjoj, dhe sa bukur tregon ti, se ju nuk më besoni, po unë kur fletë Felicita, më në knaqer. Si që shikoni, lotoj gjithkohë, sepse më duke si kur po shikoj një nga ato filmat, si me bie i vura, pare se dita ditë është për parë, ishte rastësi, ishte film i rëndë, po e pam. Djaloshi me pijama me Via. Një fmi që vdiq për shkak të asaj propagandës që këshin përgatitur. Sa vjeç është vajza jote? E vogël, është 10 vjeç, po shumë pak shpesh, nuk është pak shpejt për shpejt, shpejt ishte, por sepse e dini Izrael është problem. Është problem. Si do t'ja paraqesësh problemin e holokaustit të fëmijëve? Si do e tregosh? Sa deri në çfarë kush kufiri, sepse janë gjëra që mendja njerëzore nuk i kap dot. Edhe kështu që është problem. E drejtë, ajo që ndodhi me holokaustin është diçka që mendja njerëzore nuk e kap dot. Dhe sidomos për një fëmijë. Por vërteta është që bota duhet ta di, dhe sidomos këtë historinë që shqiptarët shpëtuan e brejnd, dhe kjo në Shqipëri është folur fare dhe vazhdon flitet pak, ndërkohë që duhet jetë një nga krenarit tona të mëdha, duhet jetë një nga krenarit tona të mëdha, sepse nuk i shpëtuam kaq rastësisht, kaq kotë, i shpëtuam se ne jemi popull shpëtues, ne jemi fisnik. Ne jemi popull i drejtë dhe këtë duhet me atë në vetë sa më shpesh. Gjëja më e bukur që ka shqiptari dhe prandaj kjo të gjyra nuk duhet të lodhemi së të treguari, sepse këtë duhet në bajmë gjallë. Gjën e kaq të bukur që ka shqiptari.